ditësh një grup me 30 mjek dhe infermier u nisën drejt Italis, drejt shtetit ton fqinj, për të ndihmuar në luftën e vështirë që ata po kalojnë prej kësaj epidemie. Ndërkohë që shumë çka është thënë rreth kësaj ngjarje, por një nga protagonistët ende nuk është shprehur dhe ne kemi fatin dhe shansin që të lidhemi me të live sa herë të dëshirojmë. Zoti Cakaj, jemi në linjë me ty. Përshëndetje. Mirëmbrëma Marina, ju uroj një mbrëmje të këndshme ju gjithëve. Faleminderit shumë. Atëherë Zoti Cakaj, ti ishe pjesë e personelit mjekësor në avion. Çfarë më të na thuash për këtë udhëtim? O, ishte një udhëtim tepër maravilloz, Marina, edhe a di sa bukur se shif, sa po u futem në avion, aty kur u ulëm te sediljet, edhe e din ti, Marina, që piloti i mylli dyrt për para se të nisështë avioni, edhe pas andaj u nis avioni, du-du-du, se unë i printoj këto gjërat e mija, edhe e din ti, unë nis një herë si një makinë me shpejtësi, masaj kur mori shumë shpejtësi, a i unë gjithë, e unë gjithë, fiu, ishte një ullëtim, shumë, për shumë i bukur. Zotit Cakaj, më falë, nuk të pyeta se si fluturon avioni, por e kisha më tepër një gjë që nga bërit gjithë dhe për shtypje. Të gjithë në avioni ishën me maska dhe me doreza, vetëm ti nuk isha asë një mjetë mbrojtës, pse? O, Marina, e shosë se ti nuk qënke e informuar, por unë jam shumë informuar, jam filozof informacionit, e unë nuk dhe masë, Marina, sepse a i keni gju mjekët kur thonë që fëmijët nuk i zë koronavirusi, e mu nuk u zë, pra ndaj nuk dhe një masë. Zoti Cakaj, mos zotë thuash që Zoti Rama atëhere rrezikon të sëmuret? Jo, për Marina, a janë të tjallë, Marina, a i është i fort, a i nuk smurët kur, është i ri, është i fort. Atëhere i bie. është i ri, i fort, edhe në përshëndes. Zoti Cakaj, atëhere i bie që jeti shumë i vogël. I vogël, ona, po që shkësho, Marina, thuje, s'ka gjo, thuje që jam fëmi, thuje me zëtë në nashtë, Shmendu të më thonë që jam të mi. Zoti Cakaj, mos qani, jo lutem. Ishte thjesht një shaka. Zoti Cakaj, po bënim shaka. Më qka janë këto shaka? Pa krip. Okej, jemi mirë tani. Mirë, se nuk bërzitem, se bërë adhon një shaka. Ishte gënjeshtra e një prillit, nuk më bërzita. Ka kaluar një prilli. Ka kaluar një prilli. S'kanë shumë sens këto shakat. E di se është data 4 prill, po unë i bëj shakat e një prillit, i bëj në një datë tjetër që mos më kuptu që është një prilli, se jam filozof, e kuptonë, dhe një ti nuk e kërnande, dhe unë tëkë bëj një shakat. E kuptoj, kanë bërë një shakat për një prill, me gjithë në se pëthua. O, po, Marina, shumë. Më kanë bërë shumë shaka, po ajo që ka unë mbaj mend, ashtë shakaja që më ka ba krye ministri, Edi Rama, shoku i Migjes Baton, janë shok të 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 po. Edi Rama, adi morin telefon, Marina, edhe më tha shumë, për shumë seriosisht, më tha gend, qyshje, Miri tha, shef qyshje, po kish ko, kish 4 muj pa fol me mu. Edhe më tha, jam mërzit gend, jam mërzit shumë, dua të jap dërheqjen. Dhe ti e besove? Mikut, oj, si fillim e hangra, e më tha mu, e hangre, e besove më tha, edhe i tha, jo, se unë fillove me qava shumë, Marina, më rëshkite lotët. Dhe i tha ty që ishte shaka dhe ti pushove, si kur se ndodhe tani me ne të dy. Po, pushova shumë, po, e unë nuk naqa shumë që ishte një shaka. Dhe qysha tjerë s'mori ma telefon, ka 3 ditë. E kuptoj, Zoti Cakaj, e shoj që izolimi është bërë pak i tepërt për ty, po kur do të fillosht ti të punosh realisht?
Pas dy javësh, Marina, dhe më thonë, sepse çfar ka ndodhur, unë e mora avionin, këte, edhe shkova drejt Italisë, që është këto. Pra, shkova me avion, pam dhe në Itali këto. Edhe, kur u ktheva, nga që unë shkova në një vend, me shenjë të kuqe, Marina, të kuqe, se ka thënë edhe i madhi Edi Rama, duhet të vetë karantinohesh, edhe unë të shë jam karantinuar. Okej, e kuptoj. Edhe duhet me prit dy javë, po, dy javë, dhe këto dy javë po merën me lodrat e mija, me batonin, gjë, se kam gjithë edhe koronavirusin. Koronavirusin, Marina, këqyre, koronavirusi që ka kapë Evropën dhe ju kam thënë kush është shpëtimtari. Edi Marina? Kush? Shpëtimtari është Edi Rama, i madhi Skënderbeu jonë, që do shposhti koronavirusi tup, edhe do fitojmë ne me Edi Ramën. Shumë faleminderit, zotit Cakaj, miru pafshim. Faleminderit, ju pushë.